Andrejt, me deklarime kam njëmë të grupit për Levizive dhe Mbrocin. Deputet të Kuvendit Republikës Kosovës, javën e kaluar, si që jemi dëshmitar të gjithë, pra deri të djelen pas dite, i tërë spektri politik i Kosovës, pajtoheshin që ka një rrugë të vetme, për mes të cilës mund të shpëtojmë Trepçën nga kthetat e dhomës së veçantë, dhe ta vendosim atë në funksion të zhvillimit ekonomik të Kosovës dhe mirëqenies së qytetarëve. Ajo rrugë e bënte Trepçën ndërmarrje publike. I gjithë spektri politik atëherë mendonte kështu, përveç një subjekti që nuk është i Kosovës, kreatura e Beogradit, lista serbe. Por të hënën në mëngjes gjërat ndryshuan. Si lista serbe filluan të mendojnë edhe PDK-ja dhe LDK-ja. Të hënën qeveria dhe deputetët e saj na thanë që kjo nuk është rruga dhe u tërheqën. Dhe me këtë tërheqje në mënyrë indirekte thanë që Trepça nuk do të vendoset në funksion të zhvillimit ekonomik dhe të mirëqenies së qytetarëve, por në funksion të negociatave me Serbinë. Ashtu siç kërkoi Beogradi. Sepse kështu, sipas tyre po u shpëtoi ka Trepça. Fillimisht me zgjatjen e afatit për riorganizimin dhe likuidimin e Trepçës. Kështu flisni edhe në vitin 2011. Ju kujtohet gjëve që keni qenë këtu, atëherë kur ky ligj ishte miratuar në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Atëherë thoshin se me këtë ligj po e shpëtojmë Trepçën. Të prantën e javës së kaluar na thanë se duhet ikur nga ky ligj për ta shpëtuar Trepçën. Të hënën pastaj na thanë se duhet ndryshuar këtë ligj për ta shpëtuar Trepçën. Pra, çfarë do masës që të ndërmarrim, Trepça qenka e shpëtuar, që i bie si pasoj logjike që Trepça nuk qenka fare rrezikuar. Asociatimi i qeverisë ishte ai kujdestar i misioneve ndërkombëtare këtu që prej Unikut e deri te ICU-ja. Trepça është problem kompleks. Kujdes pra, po thon problem e jo pasuri. Ka pretendime të shumta për borxhe, vështirësi e tillë gati se është e parimëkëmshme. Isa Mustafa në asociatimin e tij në këtë sallë, madje nuk e quajti pretendime fare, por detyrime, duke i pranuar kështu këto pretendime, madje edhe pa vendosur gjykata. E dim gjithë që një pjesë e konsiderueshme këtyre pretendimeve vijnë nga qeveria e Republikës së Kosovës. Dikon mbi 140 milion euro, të cilat qeveria ja ka dhënë Trepças në përfaza të ndryshme dhe për qëllime të ndryshme. Po ashtu e dim gjithë që një pjesë e pretendimeve janë të vetëpunëtorëve, minatorëve në formën e pagave të papaguara nga Trepça. Punëtorta, të cilët deri dje ishin në grevë në zgafil me një kërkesë të vetme për ta shndruar Trepçën në ndërmarrje publike. Po ashtu e dim që ka edhe pretendime, shumica prej tyre që vijnë nga vitet e 90-ta. Pretendime këto, të cilat i kanë qoftë kompanitë nga jashtë apo kompanitë dhe institucionet shtetërore nga Serbia, të cilat pretendojnë se Trepça u ka bosh dhe të cilat pretendojnë se kanë pronësi mbi Trepçën. Ato janë për shembull me Telenevosin nga Greqia, e cila thotë se ka kontratë 517 milion euro me Genexin. Kjo kompani pretendon se nga kontrata në shkuar ka realizuar vetëm 44 milion. Që i bie që nëse ne sot, si Republikë e Kosovës, themi që Trepça pas ka pretendime dhe duhet të shikojmë ato, atëherë i bie që ne jemi të gatshëm të pranojmë këto pretendime të cilat janë realizuar në Trepçë gjatë administrimit të dhunshëm që e ka pasur Trepça në kohën e okupimit të dhunshëm që i është bërë Kosovës nga regjimi i Miloševićit. Pra i bie që ne po e pranojmë legitimitetin e regjimit i Miloševićit. Natyrisht e qeveria e Republikës Kosovës në asnjë mënyrë nuk bën që ti pranoj këto borxhe. Dhe se tillë, qeveria e Republikës Kosovës do mos dëshmëresht duhet ta shpallë Trepçën në ndërmarrje publike në mënyrë që pastaj si shtet të ballafaqohemi me çfarë do pretendime dhe të punojmë së bashku në mënyrë që këto pretendime të mos realizohen dhe të mos ndrohen në detyrimet që mund t'i ketë Trepça. Të martë të qeveria e Republikës Kosovës e ka pruar prap e ka sjellur ligjin për ndërmarrje publike të ndryshuar dhe plotësuar në Kuvendin e Republikës Kosovës. Ai nuk është diskutuar në këtë seancë, i është dorëzuar Komisionit për Zhvillim Ekonomik, por nuk është diskutuar ende aty. Mirë, po këtë ligj ka dy ndryshime rrënjësore që e bën iden për Trepçën plotësisht të ndryshme për asaj javës së kaluar. Ndryshimi i parë është që kur flitet për të drejtën e qeverisë që ndërmarrje të caktuara ose pjesë të ndërmarrjeve të caktuara është të kthehen në publike, aty është futur edhe një klauzulë kushtimi që i jepet e drejta komunave që ta kushtojnë këtë nacionalizim apo kësht ndrim të ndërmarrjeve shoqërore në ndërmarrje publike. Ky është dëmi i parë dhe ky është mjeti i parë ose hapi i parë përmes cilit po themelohen të pushteti ekzekutiv i asociacionit të komunave me shumicë. Dhe çështja e dytë thuhet që Trepça do të rregullohet me një listë strategji të veçantë, po askund nuk thuhet që Trepça do të jetë ndërmarrje publike me këtë listë strategji, e askund nuk thuhet fare se kur do të vijë ky listë dhe kjo strategji në Kuvendin e Republikës Kosovës. Por kjo tregon shumë qartë se çfarë qëllimi ka Trepça me, më falni, qeveria me Trepçën. Pra duan që në njërin anë për të gjitha ndërmarrjet shoqërore që po i kërkon Serbia, do a japin të drejtën të vendosin komunat me shumicë serbe në territorin e Kosovës, ndërkohë që në anën tjetër për sa i përket Trepçës, meqense është ndërmarrje veçantë dhe po e trajtojnë si ndërmarrje veçantë, përfundimin për të ta dakordojnë me qeverinë e Beogradit.